7 marsi në vendin tonë njihet si dita e mësuesit, një shenjë mirënjohje, nderimi dhe respekti për nismëtarët dhe pelegrinët që na shoqërojnë në rrugtimin e dijes. Edhe në Durrës, si në mbar vendin, nxënësit kanë uruar mësuesit e tyre. Buqetat e luleve kanë qenë zgjidhja e tyre e parë. Në të gjitha institucionet arsimore, publike apo private, është ndjerë atmosfera festive. Në kopshte, fëmijët kanë uruar edukatorët në këtë ditë duke recituar, kënduar dhe valzuar. Mami, mos e bukur, a ke qelë për mua? Pse s'ma pa një duhu na lullet e tua? Ta të... Në shka në nami për në ku, s'me ka zi me për që du, i fustu. Në shkollën artistike Jan Kukuzeli, nxënësit kanë krijuar një atmosferë festive ku më të emocionuarit ishin voglushët e klasës së parë. Ne urojmë 7 marsin, sepse sot është dita e mësuesve. Zyshësh duhet i urojmë një vit të mbarë dhe mendoj që ajo të jetë sa më e gëzuar. Dita e mësuesit festohet çdo vit në përkujtim të hapjes së shkollës së parë shqipe më 7 mars 1887, që këtë vit përkon me 133 vjetorin e saj. Një zëri, nxënësit urojnë gëzuar ditën tënde, mësuesi ynë.